para disa muajsh ne kemi filluar një nismë në Tiranë, një nismë që filloi si nevojë e kësaj shoqërie. Së bashku me Ilirin e menduam që të kalojmë një fundjavë ndryshe. Dhe kështu vendosëm të blinim disa ushqime dhe në një fundjavë kur të gjithë njerëzit mendojnë ta kalojnë me familjet e tyre duke shpenzuar para ose natën nëpër klube, ne menduam të shkojmë në një familje nevojë. Dhe kështu bëm. Pasi kaluam fundjavën e parë dhe dytën, po u hanim pak me njëri tjetrin, a duhet ne t'i publikojmë këtë gjëra apo jo? Dhe pas disa debatesh ne vendosëm që duhet t'i publikojmë, për të vetëm në arsye që ne nuk kemi fuqi të ndihmojmë gjitha njerëz. Ne krijuam një faqe në Facebook që për vetëm 7 muaj ka 60.000 njerëz që na ndjekin. Tashmë fundjava nuk është vetëm e jona, nuk është pronë e jona dhe nuk do të jetë kurrë, por është një trend që ka njerëz që hypin dhe zbresin gjatë gjithë kohës, ka njerëz që kanë vërë gurin, kanë vërë kontributin e tyre që kjo gjë të bëhet sa më e madhe. Një javë më parë, fundjava ishte e ftuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga komuniteti shqiptar atje. Dhe ishte një takim jashtëzakonisht shumë i frytshëm pasi ashtu siç kanë bërë gjithmonë, shqiptarët e diasporës mendojnë për Shqipërinë akoma dhe duan të ndihmojnë njerëzin në Shqipëri. Pas takimit në New York, u bë xheloz njerëzit që jetonin në Florida, në Boston, në Ohio, dhe tani ka filluar një garë se kush do të bëjë më shumë mirë. Dhe realisht kjo është ajo që ne donim. Filluam dhe nxitëm shkollat drejt bamirësisë. Dhe ashtu bë, shkollat fillon duke u zi kush çon më shumë ushqimet e të varfrit. Dhe në fakt ne nuk e kishim menduar kurrë që gjërat do shkonin kështu. Ne në fakt e bëm vetëm për veten tonë. Donim që ne të ndjenim mirë, që të shikojmë të njerëz disi më ndryshe. Dhe sot ne numërojmë plot 570 familje, ku të gjitha këto familje ne i kemi dedikuar gjën më të shtrenjtë që kemi. I kemi dedikuar kohën. Kjo nuk ka të bëjë me çështje parash. Kjo ka të bëjë me zemrën. Nëse ne menduam se do e fillojmë këtë gjë vetëm për të pastruar veten tonë dhe Ilirin, tashmë nuk mendojmë kështu. Kemi shumë bamirës, kemi shumë të rinj që kanë kuptuar realisht se të shpenzosh para nëpër klubet e natës më shumë se ç'duhet, ose të shpenzosh para për drogë nuk është rruga e duhur. Dhe ata ndryshuan. Kemi disa të rinj që e kanë lënë drogën sepse kanë parë fëmijë të vegjël vetëm 2 kilometra larg Lollipopit që vdesin për ushqim. Gjithashtu, ne kemi ndërtuar edhe disa shtëpi. Dhe parë për krajen e asnjë lloj organi kompetent që në fakt duhet të ishte. Dhe kjo sepse shumë shqiptar, aty ku është transparente diçka, aty ku ne i kërkojmë shqiptarët janë treguar shumë bamirës. Ka pasur një fluks jashtëmasë të madh për individë të cilët do donin të bashkohen në fundjavës. Unë jam i ri ashtu si shumica për jush, me sa po shoh. Jam 22 vjeç, por unë mendoj se ndryshimi duhet të fillojë nga ne. Dhe nëse ne më përpara kemi pasur një synim, që ne duhet ta lejmë Shqipërinë për një jetë më të mirë, unë jam kundra kësaj ideje. Fundjava ndryshe do të vazhdoj. Do të vazhdoj dhe do të bëhet simbol i bamirësisë jo vetëm në Shqipëri, por në çdo vend ku ka shqiptar, fillimisht, sepse çdo vend i botës ka nevojë për një fundjavë ndryshe. Faktikisht ky rrethi është shumë i vogël për fundjavën, sepse janë shumë njerëz që kanë marrë pjesë të fundjava. Nuk jam ndaj mjeshtër i fjalës, por ju garantoj që të paktën për mua e rëndësishme është që fjalët të dalin nga zemra dhe të arritë për cilë të kjuve vërtet atë që ne kemi parë gjatë tyre të muajve të aktiviteteve. Kemi parë familje nevojt cilët janë përlotur, kur i tërket diku shpanjor në shtëpi, për i tërguar atyre që nuk keni vetëm. Kemi parë bamirës shumë që janë bërë njësh me hallet e tyre duke ja vazhduar në një formë të binjakëzimit familjeve për të vazhduar më tej. Kemi parë bamirës dhurues të përlotur teksa shikojnë fëmijë të zbathur, fëmijë pa ushqyer. Dhe t'ju them drejtën, janë shumë më herë më tepër falendërues edhe se fëmijët tonë, të cilët janë mësuar mbase me kushte më të mira. Dhe për fatin e keq ato nuk janë shumë larg nga këtu. Nëse do t'i shikojmë në vijë ajrore, mbase mund të jenë 3 kilometra larg tij dhe ata nuk e dinë që ne sot po flasim për ta. Sepse ata nuk mund dalin dot nga
nga fati tyre nuk mund dalin dot nga bota e tyre, prandaj dhe është e nevojshme një dorë e shtrirë ndaj kësaj kategorie. Shpesh në shumicën e aktiviteteve bashkë me Arbërin, kemi patur dhe momente, edhe pse shikojmë shumë familje, kemi patur dhe momente trishtimi, ashtu siç kemi patur edhe momente gëzimi, siç janë rastet ku të paktën kemi patur mundësi të ndryshojmë jetën disa prej këtyre familjeve. Mirë po, ne nuk kemi gëzuar për veten tonë, ne kemi gëzuar për shoqërinë e cila ka filluar të lëviz, e cila ka filluar të shtrit dorën, sepse në 2016 ne nuk mund të jetojmë dot mi gjenin modern, me atë shprehjen e famshme poezitë e tij Zotit Dhasht, si për të dhënë të kuptoj të saj kategorie që ky është e fati juaj, kjo është e jeta juaj dhe jetoni tashmë atë. Dhe nëse do t'i kthehemi pjesës së Zotit, besoj se askush nuk ka vërejtje që Shqipëria sot ka një pozicion gjeografik super lakmushëm, ka një bregdet, ka gjitha pasurit kombëtare, ka gjitha shumë të mira, dhe ata që duhet ndryshojnë janë që nga unë i pari Arbri, ju që jeni në sallë dhe gjithë shoqëria. Janë njerëzit. Zakonisht, kur flasim për pjesën e varfër, na kujtohen ato pjesët e personave që na vinë tek semafori, nuk kam për qëllim këtë kategori që deri diku e kanë kthyer në profesion. Kam për qëllim kategoritë ku ne u trokasim atyre pa njohur. Dhe ju garantoj që dhimbja që ato kanë nga të paushqyerit, dhimbjet e barkut janë shumë nga uria, janë shumë më të forta se fjalët e buta dhe buzëqeshit që ata ndurojnë. Ndaj, po ju sjell vetëm një rast nga shumë raste, tashmë është një rast publik. Po ju sjell një rast që na ndodhi për të parë vërtet se si janë të edukuar këto fëmijë. Dhe ishim bashkë me një gazetar të njohur, moderator, po ja përmend dhe emrin pasi e ka përmendur vetë në opinion me Blendi Fevziun. Dhe në momentin që ne ndaluam gjithë bashkë për të ndihmuar disa familje, u rrethuam nga fëmijët vegjël, disa nga kureshtja dhe disa nga vërtet që pritin të merrnin diçka. Dhe Blendi në atë moment e filloi të shpërndante çokoladë. Shumë prej tyre filluan të i hapnin, dhe vetëm një djalë nuk e hapi, dhe nga kurioziteti, Blendi e pyeti që pse nuk e hap çokoladën. Ai tha, unë nuk e haj çokoladën, do u largua. Heshtëm, ngritëm supet, por nuk ngelëm pa përgjigje, sepse familja fundit që do të shkonim ishte pikërisht familja këtij djali, dhe ne nuk e dinim fare, dhe në momentin që gazetari e pa, u drejtuar prindërve, normalisht me atë kureshtjen, sa ato prindër dhe ajo shtëpi tamam në të pamjet e pozicionit migjenit, dhe tha djali juaj, tha, nuk i han çokoladat. Jo, tha, a i han shumë çokoladat, apo erdhi ti ndaj me motrat e ti. A i ishte shumë hapa para nesh. A i kishte kuptuar se ajo që ishte caktuar për të duhet të ndante edhe me tjerët. A i nuk na vurin prov neve për të na thënë, m'jepni më shumë çokoladat se kam dhe motrat. Jo, ai me dinjitetin e vet e mori çokoladën dhe shkoi ta ndante me tjerët, sepse kishte kuptuar që jo çdo gjë që na takon neve është pikërisht e gjitha e jona, po duhet ndahet edhe pak me tjerët. Them drejtën, kur patëm ftesën me Arbin për të TEDx, ishim pak më dyshje, sepse realisht, më thënë, duket nga një herë në një moment sikur jetojmë në dy botë. Momenti që flas përpara jush me Arbin, e kemi akoma imazhet e fundit të aktiviteteve që kemi zhvilluar edhe sot dhe nesër vazhdojnë të tjerat. Na kanë thënë edhe që do të shmondemi. Po, kjo është pjesë pak për ta thyp këtë pjesën e fjalimit tim, domethënë që një psikolog na tha në këtë lloj ritmi që po vazhdoni juve, tha 5 vjet garanci keni. Se besoj sepse energjitë pozitive që ne marrim kur realisht ndihmojmë një tjetër janë shumë më të forta, por si duket psikologu nuk e njeh këtë pjesën e fushës të rikompensimit që jepet. Atëherë, arsyeja pse erdha me dëshirë të TEDxit, dhe i falenderoj shumë sepse më dhanë mundësinë që të flas përpara jush, edhe do ju drejtohem me miqtë e mi, ju që sot keni mbushur sallën. Kam një lutje ose një thirrje, merrni si doni. Nevojtarin, am të atë që keni komshiun, një të afërmin të familjes tuaj, mos e bërbuzni, nëse s'keni mundësi të jepni ndonjë gjë, pak në buzëqeshuni, e nëse keni mundësi, jepini diçka, ose dhe ndonjë të panjohuri, ashtu si që bëjnë shumë e shumë njerës që i bashkan gjitë në fundjavës ndryshe. Dhe
ajo që ndodh është që Fundjava Ndryshe ka marrë tani një formë ku vin që nga kopshtet, vin nga shkollat, vin njerëz të artit, të gazetar, që nuk u mungojnë atyre fjalët që i keni parë aq elokuent në televizione. Ndryshe vin me neve, ndryshe ecin gjatë rrugës me neve derisa shkojmë tek familja dhe pasi i kemi parë këtyre lloj njerëzve që janë në oratori nuk e kalon askush, nuk flasin më fare gjatë rrugës kur kthehen. Dhe thonë, çuna na sollet me këmbë tokë për t'u ndier neve më të vlerësuar, për të kuptuar mirë pasurinë që ne kemi, për të qenë më tepër falënderues dhe do të vim patjetër për ta kaluar një fundjavë ndryshe. Dhe kështu po na ndodh me të gjithë. Njerëz që rikthehen te fundjava ndryshe, sepse fundjava ndryshe nuk është as e imja as e Arbrit, që dua ta falenderoj jashtëzakonisht sepse është simboli realisht I rinisë shqiptare tek pjesa e Bamirësisë. Dhe jeni të mrekullueshëm, ju falenderoj shumë që na dëgjuat. Në fakt, para se ta mbyllnim, unë do t'ju kërkoja që, se tani është dhe vapë, dhe janë dhe vera, dhe do t'ju kërkoja që gjithë rrobat që keni, që nuk doni t'i përdorni më, mos I hidhni, sepse janë realisht dikujt I bëjnë shumë punë. Edhe tani që ne do shkojmë, si që bëjmë gjithmonë në për plazhe, ose në për vënde ku para, kemi mbledhur gjatë gjithë vitit për t'i prishur tani, Kalojeni vetëm një fundjavë. Atje ku jeni në Vlorë ose në Sarandë, edhe atje ka shumë njerëz që vuajnë për bukë. Ndërkohë që vetëm 5-600 metra aty ku bëhen plazhi, han gjëra shumë të shtrenjta. Ne nuk kemi asgjë me ata që shpenzojnë para, nuk kemi asgjë me ata që dalin nëpër klube. Unë jam pjesë e atyre njerëzve që dikur kam dalur nëpër klube, por po ta mendosh, vetëm një glëng që ngelet gjithmonë në gotat që pijen, është një shifër që një familje mund të shjetë për një muaj. Faleminderit shumë.